burgin e të Bravës, jam mi akuzun për një vrasje, jam i denun 30 vjetë, edhe pse në atë vrasje kam qenë vetëm pjesëmarrës, tjetër kush e ka ekzekutu, sot ai njëri gjendet liri. Mundesh më na shpjegu çka ka qenë ngjarja për cilën ju jeni denuar? Ngjarja pak a shumë bëjmë shpjegojmë pika të shkurta, ka qenë Kosovë, që dhe një dhjo mas luftës, po një papunësi shumë e madhe, edhe në atë moshë kam qenë moshën 20-21 vjeqare, qyshën ka moshën 19 vjeqare, këmë fillu për me livriti qka, si rinia tjerë të i po tjerë të i lakmu tjerë, për me arrit dhe të parja shpejt. Kemi hi, do me thonë, biznes të heroines, transport, edhe si përfundim i gjithë kësaj ka orë dhe të vrasje. Po thani që ka qenë një biznes i heroines, që ka qenë shkaktar i kësaj vrasje. Mune ma shpjegu pak detaje që ka? Bo transporti si zakonisht ne kemi bo për mes Podgoricës, në Kroaci edhe në shtetet e Evropës, Turki, Kosovë, apo për mes Shqipërie. Linja jonë ka qenë për mes Podgoricë, Kroaci edhe me shtetet e Evropës. Edhe ne kemi punu si transport, ku si transportera, do më thonë me një fjallë, 500 euro me pagun copë dherën për Podgoricë prej Kosovë. Copë, që ka është copë? Kilogram? Kilogram, po. Të heroines edhe përfundimi si gjithë kësaj, njërin nga antarët e grupit i ka marrë 18 kg për me bo transportin, a i transport nuk është bo, edhe ka orë dhere të vrasja. Edhe pse në këtë rast o vra njëri krejtësisht i pafajshëm. Që në momentin që të fillesh me punu me transportin e lojev droga, ndryshme për bare, për këtu nuk e di, po të fillu prej heroines, për pjetë, në momentin e tradhtis nuk i jepet as kufuma familjes. Personi cili bën tradhtin nuk i jepet as kufuma familjes, jo vetëm se ekzekutohet. Në njërën matë përdovarët mëndshme, normal me plëma po me shka dhe qoftë, kufuma nuk i jepet familjes. Edhe, këtu ka ardhë puna për jenarë njerëzbej, më lidzi për mos sharu në lidhe me këtë rast, se kush është tradhtari? Në fakt, tradhtari ka qenë i afërmi i tina, i cilin ditën kritikës vetëm njerë në kalemru në telefon, në ka thonë se në gjindën filan vend, të një afer me tina mësafer, ne kemi thirë këta për me nga të regu se ku e ka shpin, po sa ka ardhë kë, si zdoj ri tjetër, kur tjesh i armatosëm, edhe e ka tensionu situatën edhe ka përfundu me vrasje për qka unë e sa djemë bërë. A më nëshme nga shpiku pak se ato momente kritike, qësh është tensionu situata? Edhe qysh është bu ekzekutimi i vrasjes? Po, situata në tensionu në njërën si kur tash qysh jem të bu më abeton e ti, duke të akuzu tyje, po duke të py ty në lidhur me ato të 18 kg drogë, pëse a ke posë durë ti, jo s'kom posë durë, në? E din që i ka marë i afer më jëtë, po e di e ku i ka lonë, dhe të me më sharu këtë punë, të ratin e lonë veç plumi, edhe ai kush ka punë me të ka punë edhe me mu, edhe në momentin që ju ka e ka ekspozua i armen, edhe pse na i kemi di që ajo është i armatosur mirë, për nasë kemi pasë qëllim për mu vraj. Edhe që kemi prit ai që e nxjerrë dhe ka orë deri te vrasja. Çka ka ndodhur me kufomën? O hin dhe o psjell me kjesën e llonit, ju ka qit biber edhe... Çka i ka qit? Biber. Biber i kush. Për mos me dëmtu qa. Ajo është lirë. Në momentin që të vrash për të rallëti, pak të nuk lënë me dëmtu që. Në atë momente, kush ka qitë? Ka qitë një person i cili o përmenë edhe gjatë gjykimi tonë, i cili nuk e marë kërkush me ta. Kush e ka bo këtë pjesën e mështjeljes ti edhe vërosjes ti në këtë mënyrë? Persona që jënë kam prezent ato. Unë e këtë me të thonë drejten, ashtë ku fumën se këmë prej. Dhe me thonë, ju keni si në pjesëmarës në këtë vrasje mizore. A jeni i pëndun si pjesëmarës i keni si? Unë jam i pëndun vetëm në atë pjesën që kam përket mu, që jam hi si jeri,
kum gabu që jom hinë këtu grupe, që i kum shërby këti grupi, edhe në tre, që jo vroni njeri pa fajshëm, që jom kom pjesë marrë sëtu. Po, një pjesë e të burgusërve, që sot gjindë në burgjëv, asë një nuk një jem krenorë, pëse sot jemi kemi ronë dësh me ligjin. Mirë po, edhe një pjesë shumë e mirë, jemi viktima këty në njerëzve cilët sot jenë karrikat më të, dhe më thonë, prej kuvendit e përpjetë. Si qeverit e kalungën e po dhe tashme, ka njerëz që jenë, që jemi viktima të tynë. Mirë po përderi sa nuk ka shtet, nuk ka kush merret me ta, në nuk jemi nevojë me dhonë emna. Po do të vjen dita që unë do t'ju dalë edhe për ballë, nëse është e nevojshme e për punë. Se unë si i ri, e si çdo i ri tjetër, nuk kemi mujt na me bu ngarkesën me deri 150 kg tri kjerë, tri apo katra. Kjerët i kanë pas këta, i kanë dërgu në Turkija, kanë marru pudat double për transportin e drogë, lojt droga më ndryshme. Kështu që aty dihet që njërë vetëm njërës të pushtetshëm. Ka pas raste kur edhe policia nga ka përcjellë. Policia ju ka ndihmu juve? Policia nga ka po, policia ka pas raste kjerë të policisë nga ka ndonë, nga kanë të kalu punktin ku ka pas këfore. Ata kanë bashkëpunu me juve me transportu drogë? Ne nuk i kemi pas lidhjet me policinë, po ata, dhe me thonë, me retaciona nga ka ndalu 4 kjerë, me retaciona dhes, në hanështimi dhes 4 tregust, 4 shmivacat, edhe një kërpora një mrapa në për cilë e kemi kalu këfurën në pont. Për kënë kemi punu, vjen dita që edhe do të treguajmë krejtë. Po për momentin nuk ka shtënë Kosova s'ki pse flet me anë. Edhe pse sot ata janë pushtet. Po ne kom një porosi për gjithë rinin në Kosovë, edhe pse i kuptoj se nuk ka punë, nuk ka biznise, nuk ka... Ata janë detyrum një farfur me o me vjellë, o më morë me drogë. Në momentin që t'ja njës me o morë me drogë, o ka me orë dirit e vrasja, o ka me përfundu më bërgë. Në momentin që t'ja njës me kom përdoru si drogës, a i do më zdo ka më bu hajnë. Do më zdo ka më bu, do me thonë atë farfurmen, tu ja fillu prej familjes, tu ja rej babën, tu ja rej nonën, dhunës në familje, e këndë diri në fund, ndoshtë ka me përfundu, o me nëj plaskitje, tron, në përshpijës shpëndodhin, plaskitje me vrasje, e shumë sene tjera, veç përfundimin e kanë dy sene, o burgin, o dhejon. Edhe unë e kom një përësit shumë të mirë edhe të kjorë për ta, që heroinën, Kosovë, mos ta përdorin, se ma shumë përdorin zërë të meve se që përdorin heroinë. Nisa si, dhe i 15% e përdorin heroinë. Shumica e marim buje dhe zërë të meve. Ata e dinë ma mirë. Sone, unë po flasë për në atë kuën 2003-2004. Qysh ka si në tretmoni edhe qysh është jeta në burgë? Jeta në burgë është problem serios. Jo pëse ki presjone prej stafit apo prej dikuj tjetër, po presjone të vinë të fillu prej pendimit, senet, lere nuk ja den ati seni, dere sot e hopsh, pa morë parasysh si lirin, si familjen, si... Dhe me thonë, me ngesa krejt ty në vjen dere depresioni, shkatrimi vetë vetës një mas, mirë po, tretmonin bërg, nuk mujna me thonë që është diçka në dëmë tonin apo diçka, sot me mundin e tyne dhe tonin një farforme, jemi mundu mi të i kalu gjitha këtu sfida. A më në shumë kalzu kushtet në përgjithsi, që shë janë bërgë? Po i kushtet në përgjithsi, më njëmë kanë disa burzit Kosovës, ato të thirën para bërgime, në ato në para bërgime 22 orë është në mshedë, mirë po ushqime është maj mirë. Përjashtë me burgin e Dobravës, për jashtim vetëm ushqimi pak që është pak ma i cilësis dëpë, se nuk ka vrejtje tjera. Në burgje vazhdimisht ka pas ankesa se me bë me pas pare. Edhe mrena burgu të rënën si zëtë. Bërgjit e pili, edhe mund është me dalë jashtë. Për me dalë jashtë, në nuk e di, mirë po, soj për këtë pare,
Nuk di që ka të thamë më në për veti, gjatë gjithë soj ku e kërkuj si ku më dhamë. Mirë po kjo më në të mendu anasjedhës. Njerëzit që jënë pushtet atje, i kam viktimat e ty në mrena, i bojnë presjan aty në atje, o dhe të mu më kry që kjo punë është qështu, edhe ata me ndikimet, si qështu vend tjetër vla, në Kosovë, me ndikime mundet me me jollon do beneficione ma shumë të pasur. Qka bëhet këtë me ndikime? Po, ju në tash nuk pe di se unë në drejtori nuk punaj, veç... Ti isha këtu mesin e të burgosun dhe qka përfitojnë? Po, i ka qenë një kohë se tash... Një kohë o kam pak maleri që tash ka njësë më shtremu prapë. Apo, këtan... Edhe nuk... Nuk pe di unë, nuk pe shokë kërkon që është më i avancuar se tjetëri apo diçka kjo apo ai. Ka pas vazhdimisht informacione dhe lajme të cilat janë publiku se në Dubrov ka kontraband. Ka kontraband Tunis, pe telefonave,